Po fillojmë me këtë seancë të Kuvendit të Republikës së Kosovës. E ka debutimin në drejtimin e një seance plenare prej tre shkurtit kur mori detyren. Por Vjosa Osmani duket më shumë se sigur se gjithçka do t'i shkojmë barë me rendin e ditës, andaj ka vendosur të bëjë edhe diçka me vullnetin e saj. Teksti nuk ja than, por deputetet në format të ndryshme e përcollën melodinë e Bareshës në Xhmije Pagarushës. Kundër ndërimit të bilbilit në këtë formë nuk është nënkryetari i PDK-s Memli Krasniqi, veçse ja bëri me dije Osmanit se ndjera kishte lënë porosi që ky klip të mos transmetohet. E pas me Krasniqin, Osmanit puni doli edhe me deputetë të tjerë të këtij subjekti politik. Mergim Blushtaku bëri një gjest që kryetaria e kuvendit u bose nuk e pa. Këtë vrejtën mirë të tjere të Arbengashi i LDK-s nuk u durua pa dhe një koment. Po më pëlqen instalacioni artistik i Partisë Demokratike të Kosovës, ju uroj sukses, faleminderit. Tem tjetër prej këtij reagimi ndaj Osmanit që foton e presidentit është vendosur nga pjesa ballore e zyres së saj, ka Bedri Hamza i PDK-s. Veçse krye parlamentari a shfaqet e ashpër me të. Për ranin e ditës, edhe ti e din këto. Nuk ke nevojë me bërtit zoti Hamza, po ju dëgjoj mirë, pis sqaroj procedurat. Kjo veç ke. Sqaroj procedurat. Kështu nuk ju duk shefi të grupit parlamentar të partisë më të madhe opozitare. Keq që ke nis. Ndrav, nuk munësh kështu me këtë arrogancë se nuk të qonë kërkun. Sugjerimet si këto nuk i komentoj e para e kuvendit e cila dhe jashtë rendit ta se po lejon deklarimet të deputetve. Sharim për një qështë që kërkoj edhe Daud Haradina i AK-s. Zoti Haradina, edhe njëherë keni fjallë në amën të grupit? Nuk e di se si e keni trajtu listën sërbska, si pozit apo opozit, që është plusin si pozit apo si opozit. Pikrisht në këto pik, debati u zgjat deri në hedhje në votim të ndarjes e komisioneve parlamentare. Duke ditur që 2/3 e votave mungojnë, Osmani propozoi që të shtyhet votimi. Ta shtyjmë për një ditë tjetër? Opozitarët nuk pranuan. Ne kërkojmë që e njëjta të vendoset për votim. Miratimi i kësaj pike dështoi me që partitë në opozit nuk morën pjesë në votim ani se ishin në sallë. Thirrja një mbledhje urgjente të kryesisë doli krejt papritur, në të pati dakordim prej të gjitha grupeve parlamentare përfshirë edhe të PDK-s. Andaj një seancë dytë brenda një dite u thirr për në orën 15. E ajo u mbajt pa praninë e fotografisë së presidentit Thaçi që në kohën e mbledhjes së kryesisë dikush e hoqi. Portreti qëndroi i palosur te kulcet e deputetëve të PDK-s. Janë po këta ligjvenës të kësaj partije që i bën me dije kryekuvendarës e të tjerve se pa votat e opozitës ky parlament nuk funksionon. Veçse me marrëveshjen në kryesi 90 vota por i dhan dritën e gjelbër që kjo legislatur të ketë 14 komisione parlamentare, 10 funksionale dhe 4 të përhershme për dallim prej të kaluarës që në total i pati 16 sosh. Të bashkuar si për këtë ligjvënësit ishin edhe për zgjatjen e ndarjes buxhetore deri në muajin mars.